Bukuri që të lë pa frymë. Një parajsë e heshtur në zemër të Kosovës. Mijëra hektarë të ruajtur me zemër e përkushtim nga njerëz të thjeshtë punëtorë që çdo ditë mbrojnë këtë qetësi. Qindra kafshë të egra që jetojnë larg zhurmës së njeriut, në botën e tyre të lirë, aty ku qetësia është ligj. Dhjetra liqene të krijuara dikur nga dora e njeriut. Sot frymojnë si pjesë e një natyre të gjallë. Dikur oazë për elitën politike jugosllave, sot e ruajtur nga çlirimtarët. Madje, thuhet se këtu ishte mbajtur edhe Rankoviqi famëkeq, rrëfim që do ta dëgjoni më vonë. Mirë se vini në Blinajën tonë. Befasia nis që nga hapat e parë. E, sa interesant, ha, qyr, qyr, paramenoni me derra të egërt menjëherë m'u ballafaqu. Ha, ha! Ekën, ha? Ekën nga mali, ha? Ka një 10-15 derra të egërt. Çfarë tripi, ha? Tash ktu është depoja qendrore, ku e marrim misrin. Tu ke misër kokër dhe misër tramak. Po, a? Po sot do t'i shpërndojmë tramak, se o ma atraktive edhe për kafshë edhe për juve, si muni me pa ma shumë. E merr një, del që tjerë, je tjetri, unë i fa atraktiviteti i tyne. A, lezet, bre, diqysh me qitë. Diqysh nuk o lezet, kur i sheh që të vinë, krijojnë afërsinë, se ushqimin të dojnë edhe njerëz shumë. Kur vjen puna te tryeza, krejt i ki aty. Te puna pak, neglizhojnë, pritojnë te puna, atë ushqimi, s'ka diskutim. Unë jam që 26 vite, për baj pi 99 12 qershori. Kogja gjatë. Kogja gjatë, po kënaqësi edhe privilegj për mu që ku më arrit me bo diçka, dhe sa ma shumë që rri me kafshë, Aq ma shumë i due edhe kam kënaqësi, vi me një vullnet të jashtëzakonshëm punë. Edhe njerëz ma pak i do. Nuk po tham ashtu, që atë i rrokë. Po kena me çu dika po, tjetër, a? Po. Ruj dhe, hop. Po, a, a është zbrazin për një vjet? Që depo? Po. Po, Vitin e kalum mo s'jet asjo. Sa i bjen sa kilogram misër për shembull? 9 ton misër shpërndahen, 2 ton e diçka janë, 2 ton e 800 kilogram janë silazh, që shpërndahen mrena vitit domo 2025 dhe 2026 që shkon periudha. Po na tash zakonisht që tash mundi mi po qysh vinë. Edhe është to që t'ja. Milot, tash ta nisën e na presin atje te objekti, na presmi pak, Veç e largojmë pikapin ma që atje, këta krejt kanë me ardhë qitu. I morëm do imazhe këtu, tani na fillojmë. Veç ja nisën me sjellë. Po më duket kanë mësua. Po, po. Njohin. Njohin neve veturën. Edhe kohën e ushqimit e dinë, edhe afërsia, mësi s'ka gjujtje, s'ka shqetësime për që të janë të kaq t'afërt. Se kur i trazon, i gjun, se kur në vetura tjetra, pse që hezitojnë te vetura ju. Po. Se ndryshon edhe në pamje, në aromë, në krejt. Se këto nuk hasin. Që ku na dolën, a? Po, po, po. Kjo një familja, po? Po, një familje, po. Se këta janë të voglit. Edhe tash dosa del edhe dosa tjetër. Qa i vjen kjo dosa? Dosa është derri i madh, derri femën, po. Femën, po. Okej. Qyre edhe, qyre edhe kontingjenti tjetër? Qyre kontingjenti tjetër o tu ardhë. Se e ponë që nuk dojnë me lëviz edhe kështu që do të marrë me hongër, ka se e hojnë ushqimin.